Banorja Big Brother zbulon bisedën me Luizin, më tha nëse futesh do dalesh pas dy ditësh. Gjatë një bisede me vullnetin, Banorja Big Brother Gresa Gashi ka treguar se para hyrjes së saj në Big Brother VIP Kosova, ajo ka kontaktuar fituesin e Big Brother VIP Luiz Eilin përmes një komunikimi në Instagram për t'i kërkuar ndonjë këshill ose mendim lidhur me hyrjen e saj në brenda shtëpisë. Gresa tha se Luizi është përgjigjur pas 5 minutash, madje ai ka dhënë edhe mendimin e tij. Pjesë nga biseda, Gresa. Para se të hyja këtu, në Instagram thasht i shkruaj Luizit edhe ta pyes, a ke ndonjë këshill për të më dhënë se jam duke hyrë në Big Brother VIP Kosova 3? Edhe i shkruaj me Instagramin tim, unë në Instagram i kam disa foto provokative, për 5 minuta më ka kthyer, edhe nuk e prita, edhe më ka thënë, përshëndetje, 1. Nuk të njoh, dhe nuk e di çfarë tipi je, 2. Nuk ta sugjeroj të hysh se nuk ke vite mjaftueshëm për të hyrë aty, 3. Nëse hyn do dalesh pas 2 ditësh. 4. Paske foto provokative, gjë që ta bën grupin direkt. 5. Paske foto luksoze, kështu që edhe kjo ta bën grupin. Këto kanë qenë mendimi dhe këshillat Luizit për banorin Gresa Gashi.